Zonja dhe zotri, një serë nga Baravent 2XL. Kjo si shfaqe ku aktorët janë pas skenar. Aktorët i vetë të vimin e historizat e që urdojnë në kupje. Si spektakl i bazuar në improvizimin dhe rinjshmërinë, her pas here do t'jene të ftuar surprizë. Zonja dhe zotri, le të filloj shfaqja përpara jush. Vjen Tubi! Tubi Kuqezi dhe mbas Tubit vjen një djalë shumë simpatik. Zonja dhe zotrin vjen Ina! Ina vazhdon në teatrin kombëtar dhe këtë fundjavë nxitoni se ka shfaqjen me kapele, se emri se atemi do mbas Inës, kalojmë tek një mit. Ai ka 212 vjet i cili performon në skenat shqiptare, është tashmë një të themi shtyll e qëndësishme e artit shqiptar. Zonja dhe zotrin vjen i pariqmi, i paptekshmi, njeriu i cili i ka bërë ikonat botërore të flasim në vete. Vjen jerësia e tij i madhi Albano Bogdo. Katër ndeshje të luajtura, të 34 me knockout, se ju se dini pa Albano dhe pse sta e përshtypja në si boksier i zoti. Albano, ato janë gocat tona, mundi përshëndetit. Mirë, tua një duar trokitje shumë të fort për personin që vjen tani. Është Pesha Pupël, Zonja dhe zotrin vjen Petrina! Qa çdo jetë të thonë që. Mirë, kalojmë sigurisht tek ai personazh i cili njihet për kulturën e tij gastronomike, e ka pasion gatimin. Gatuan shumë. Ai domethënë biles, po mendojmë që ta angazhojmë në 2XL të bëjë edhe diçka të vetëm me gatim. Zonja dhe zotrin vjen Eglein Kumbulla. Ky është Egi, përveç pasionit të tij për 4 rrota, tashmë ka dhe mirë, vazhdojmë, prezantojmë aktorët tanë. Tani vjen një tjetër personazh, është me origjinë nga Elbasani, ka lindur në, mos gaboj, në Petrel, por gjithë fëmijërinë e tij e ka kaluar në Puk. Vjen Visjani! Më roz se kur Visjani. Egi, ti që të prej gjujnë, po qove, Egi. Ma dha kosi. Ta dha kosi, ja mirë. Në mos gaboj, nuk kam, po, kam haruar një tjetër aktor. Një aktor i cili, të themi të drejtën, është një aktor shumë simpatik. Por, unë po them ta fusim pa entuziazëm. Hajde blini. Tani, publiku, një sekund, publiku më dëgjon? Dëgjojmë në sallë? Okej, emrin e këtij dua ta themi të gjithë bashkë. Zonja dhe zotrin në skem vjen? Okej, Julian Deda! Tani, përpara se të fillojmë, Qetësi. Përpara se të fillojmë, dua t'ju kujtoj të gjithëve që në datën, mos gaboj, 8 maj, në kinemat e gjithë Tiranës, është premiera e filmit Simon, kur përveç Arben Derhemit luajnë Julian Deda, Visjan Ukcenaj, Eglen Japraku dhe Edlin Bajko. Do i shohin. Mirë, atere më largoni gjithë përveç Visjanit. Mirë, Visjan, ti largohuni më dini nga skena. Atere Visjan, je për dentist. Faleminderit shumë. Po profesion i ri për ty, dentist. Më mbylli komunikimin me sallën. Mund bësh edhe ginekolog. Jam i talentuar, domethënë, sërse s'jam, domethënë, për tu bërë. Po, me qënë se qeveria ka vendosur që të bëhem dentist. Ja, po bëhem dentist. Do përdor një këshu që eq vetla turo për këshu që kontrollo dhëmbët. Erblin, jem e dhimbje të forta. Djali? O, doktor, kam lënë orar. Çfarë the? Kam lënë orar, kam
Kam një dhimbje të tmerrshme dhëmbi. Qa po thua? Nuk po të kuptoj. Kam një dhimbje të tmerrshme dhëmbi, nuk e shefe? Nuk po të marrë vesh, fol shqip, po them. Okej, po ta them anglisht. Kam një dhimbje të tmerrshme dhëmbi. O, djalë, nuk të kuptoj, mor zotri. Qa po thua? Fol shqip. Kam një dhimbje të tmerrshme Nuk dhëmbi që han dhëmbi. Dëgjoj këtu. Nuk jam shurë. Visian, nuk po të Erblinin marrë e vesh. kupton vetëm kur flet gjuhën e dentistëve. Pusha. Hape gojnë. Çfarë ke tash? Ma më fol. Po fol më valla, ke dhimbje dhëmbi, fol shqip edhe s'po të marrë vesh. Hajde këtu, hajde, shtriu. Kam 2 javë që më dhëmbë, më burr. Qa thua, mor? Kam 2 javë që më dhëmbë. Qa po thua, mor, s'po të marrë vesh? Kam gjysmë muaj. O shqiptar, mos bërtit, thjesht të kuptoj, qa thua? Kam gjysmë muaj që më dhëmbë. Hape gojnë. Qa thua? Fol. Ke 2 javë që dëmë. Po fol, Ma mor. talësh tje. Udha? Po talësh. Qa thua, mor? Njep në gjë për dhëmbën. Hape gojnë. Qa thua? Do gjë për dhëmbi, një ata japun. Ta shi, këtë i sekund. Baje këtë në dhëmë, baje fort. Ik ta shi. Shumë faleminderit, doktor. Urdo? Shumë faleminderit. Qa thua, mor? Të falenderoj. Nuk po të marrë vesh, mor djallë. Ska gjë, ha. Ej, Juli, zot, shqiptar ke shumë. s'merren vesh. Po shumë frikë nga dentisti. Gjej çdo mënyrë për t'i bërë ball frikës. Shqyqysh i shpëtova, qëra? Njëri bardhe, tjetër blu. Dentist. O, më falë. O, djallë, qa ke? O plak. Dentist, nuk ka problem, nuk... Po qoll, nuk ka problem, thjesht dentisti jam, qoll. Qa, ke frikë, qa ke... Që të somën, qa ke, qa ka ndodhë? Shkoj morë dhomët se kam arru dhomët shpile. Albano dhe Ina, jeni një çift vlonjatësh. Ëndra ime ka qenë tisha dentist në Las Vegas, por nuk... Ore, doktor, Përshëndetje. qamë, Qafë? ka cilë gruan për një kontrol. Po, hajde zonë. Hec, fullu ti. Hajde, shtriu këtu. Qa, keni dhimbje? Ndjeni dhimbje? Dëm qëtë goja. Ama vasha dhe më kohet. Exageron. Për këvele, se kam thuar në shuë. Qfar ka ndodhë? Më thuaj, qfar ka ndodhë? Më qëlloj kyore. Ama qëlloj, do fulli si exageron. Se kam prekur fare me dorë, për Me dorë. karike pra. Po me karike se kam prek me dorë, do me thënë, me karike kam prek. Legje s'ishte karike, ishte kështu nga ato pufkat, mos më shtroma du sy Me doktori. dëm qëtë goja, doktor, qëfar të bëjë? E mora vesh, hape gojnë. Si të kam bërë, qatë kam bërë, të kam bërë si piano, një bar, një zet. Ka lezet. Tiko, s'ka problem. Të lutem, doktor, më Po, dëm pra, qëtë po. goja më ti mot. Po mos folë se na qelbe, prit. O doktor, jebi, vazhdo punën. Hape gojnë. O. Qatë api gojën. Qatë, e po apë këmbët, të të futin brapë, qaj thua gojën. Që të sonë, Allah, Si ta api gojën ajo, më. thjesht ti shopak dhëmbët për Si ka me gojën mbyllur. Jam dentisti, më Po jo Allah, më dentisti s'ke qenë në andrologu me gojën mbyllur. Me... Po si ta mjekojnë të, më A Allah. zemër mbyllë se, ba. Po vla, ti e ki bërë gruan si qelës anglez, qa ti bojën, po si hapa gojën që të merë me... Ti do japësh gojën dhe bësh i qelës franceze, ta futa një. Qurash. Po duash, në na lusin. Po mirë, Ne na lusin ta rregullojmë. Faleminderit, nuk e marr dot për sipër, mirë pafshi. Qoti, qo. Hajde të çajnë në mekanik. E të mërshme. Tashëm. Kisha Doktor. dëshirë punoj jashtë. Mora një që për çdo rast të më mbaj. Bravo. Hajde. Erbim, dentisti. Nuk ka problem kjo. Asgjë më kam, jam dentist. Ira fikës!
Po pse? Po s'ka si... Qa ki që prek të ja? E, ti më preke? Plak, po shkoj po marrë një 2 tjesë se nuk i dihet. Oh, qa të meri. Doktor, sola një që mban atë që më mban mua. Po, i morët masët, Ervin, dentisti. Ja, ky është e dentisti. Qa ka këto njërës Po s'keni Po morë qa që... kam, Allah? Po jera që nga dentisti sa që... Po qa keni morë... Po ullu pak morë të shok... Po shkoj po marrë një 2 veta që të mbajnë të 2 që më mbajnë. Egi, ke shumë guxim. Jo, unë e dija që ishim Shqipëri, po që t'ishim pikërisht Shqipëris, nuk... O doktor, desha të iq një dhëmbal flesh fare. Ullu. Jo më dha se s'kam për të ullën, po vetëm ma bëj shpejt, pa anestezi, pa mpirje, pa shiring, pa drejqe, ku di unë qa. Po të dhëm, pa Nuk du me atit fare, më la, o the mirë dhëmbal e par problem fare. O, sotri, të dhëm, Nuk dhëmbi, dhëm. kur e heqë dhëmbin pa dhëmbal, me dhëmbal të dhëm. Nuk ma dhem, thjesht, merë pincat pickatore ndara, hiq dhëmbi po them. Ora, po të them dhëmbi dhëm, kur hiqet dhëmbi, të dhëm dhëmbi, qa po thua? Qa po bënë ti, mo? Ullu. Ure unë ture më dy. Po se kam për vidën, gruja. O, gruje! Për të sëmë pas ka i gruja. O, gruje! Juli, erdhi momenti yt. Shko të dentisti. Dhe ai mori guximin, t'i afrohet karikës, është për burr dhe ulet. Bëhet gati. Ky është Julian Deda me guximin e tij. Të pak, hape gojën, me qëtësi, hape. Gojën. Po pra, Që jeti më bërë? si që e mund. Dentisti pra hape gojën. Pse nuk je ginekolog ti? Po jo më vlla, jam thjesht një dentist, modest. Po s'kam pas frikotu? Sa të mund? Apo nga dentisti kisha frikun? A do t'a heqë dhëmbin? Dhëmbin? Fal, ti qarje më dhejtën? Jam thjesht dentist, më buqi. Mirë, nuk ja doni të deri në fund.